Samiti i Bashkimit Evropian me vendet e Ballkanit perëndimor që mbahet në Tiranë më 6 dhjetor, do të shoqërohet me supermasa sigurie. Policia e shtetit publikoi hartën e bllokimeve dhe devijimeve të trafikut që nisin nga ora 6 së martës deri në orën 18. Të bllokuara do të jenë rruga Rinas Qafkashar dhe Anasjelltas, autostrada Tiranë-Vor dhe Anasjelltas, unaza e madhe nga ishëshi Shqiponia, rrethi i sanatoriumit dhe Anasjelltas, rruga Elbasanit nga rrethi sanatoriumit tek ura Elbasanit dhe Anasjelltas dhe të gjitha rrugët që lidhin rrugën e Elbasanit me stadiumin, bulevardin dhe pallatin e kongreseve. Prej orës 14 së hënës në këto segmente nuk lejohet parkimi i mjeteve për fshire dhe banorët e zonës, të cilët janë njoftuar se nëse shkelin këtë mas do të përballen me spostimin e mjeteve nga policia bashkiake dhe policia e shtetit. Automjetet e emergjencave mjekësore dhe emergjencave civile nuk do të kenë pengesa, përveç kontrolleve policore në perimetrin e sigurisë. Bllokimi i trafikut dhe devimi në autostrada dhe rrugët interurbane që të çojnë drejt Tiranës do të fillojnë në orën 7, ndërsa në qytet në perimetrin e sigurisë duke filluar nga ora 6 dhe në rrugët e tjera që përfshihen në itinerarin e lëvizjeve në orën 8. Çdo lëvizje domosdoshme me mjet sugjerohet të bëhet përpara këtij orari dhe të evitohen lëvizjet në rrugët që do të shoqërohen me bllokime dhe devijime për motive sigurie. Për drejtuesit e mjeteve që vinë nga Veriu me destinacion aeroportin e Rinasit, rrugë kalimi do të bëhet nga aksi fushë-prez Rinas. Drejtuesit e mjeteve që vinë nga Durrësi me destinacion aeroportin e Rinasit do të kalojnë nga Vora dhe rruga e vjetër e Fushë-Krujës. Drejtuesit e mjeteve që vinë nga Juglindja me destinacion aeroportin do të kalojnë nga Elbasani rreth rrotullimit Tegut, Unaza Lindore, Paskuqan, Kamës, kryqëzimi Valiasit drejt aeroportit. Të gjitha emergjencat mjekësore që vinë nga Veriu dhe Jugu gjatë kohës së bllokimit të trafikut për në drejtim të Spitalit të Traumës duhet të ndjekin rrugët alternative nga Paskuqani, Azem Galica, shinat e trenit, Spitali Traumës dhe nga rruga e Shkodrës Petrit Radovicka, Gjergj Legisi, Lord Byron dhe Spitali Traumës. Ndërkohë emergjencat mjekësore në drejtim të QSOT-s dhe Spitalit Shefqet Ndroqi duhet të ndjekin unazën lindore kur vinë nga Juglindja për të vijuar nga Shkoza, Kryegjyshata Botërore, Farg, Sanatorium dhe Kodra e Priftit QSOT. Policia i ka bërthirje qytetarve të evitojnë lëvizjet e panevojshme më 6 dhjetor.